e pavarësisht se gjetëm një vend hall e madh, siç na lan falimentuar, arritëm të menaxhonim dy kriza, në nivel qendror me Edin dhe në nivel lokal me secilin Edison që u ofrua të shërbente në një mënyrë që askush tjetër nuk e kishte bërë më parë, edhe për të rindërtuar dhe për të vaksinuar dhe për të ndihmuar njëri tjetrin në ditën e nevojës, aty ku njohëm liderët e vërtet. Në ditën e nevojës njohëm Etienin, deputetin ton fantastik, kur shumë prej këtyre që vinë kërkojnë votat nga partia e dytë dhe partia e tretë, duken vetëm në zgjedhje, duken vetëm kur ju vjen veza për të kutia votimit, dhe kur ju thot partia, ikni bëni një xhiro, mos kapni në i votë. Ne Etienin e njohëm në ditët e vështira të tërmetit, në të gjitha ato aksione për të çuar ushqime, në të gjitha ato përpjekje me freshin organizatën e gruas për të çuar ilaçe, në të gjitha ato energji për të marrë njerëzin telefon si je, a je mirë, a ke nevojë për ndihmë, një mobilizimi jashtëzakonshëm për të sjellë vaksinat edhe në Rrogozhin dhe për të siguruar duke filluar nga më të moshuarit deri tek më të vegjëlit, vaksinoheshin dhe të kaloni me dinjitet këtë sfidë jashtëzakonshme, ku dy problematika u palosën mbi njëri tjetrin. Edhe tërmeti, edhe pandemia. Aty e njohëm Etienin, se bukur në televizor flasin gjithë, por kur vjen sfida, aty duken njerëzit e vërtet. Ka pasur Shqipëria qeveri dhe më përpara, por nuk jepeshin lekë të naftës. Ka pasur qeveria, ministri bujësie dhe më përpara, po me ata më përpara nuk jepej subvencioni. Ka pasur shi dhe më përpara, po shi i parë, jo vetëm që ishin kanalet e blokuara, po merte për para gjdo shpi dhe katandi dhe bakti dhe gjithë gjallë që gjente rrugës. Në këto sfidat vështira në njofëm Fridën, ministrën tonë të mrekullushme të bujësis që na tregoj që nuk ka nevoj t'jesh mashkull me muskujt fort, mund t'jesh një gocë zgjuar inteligente që i vë njerëzit në punë, që shblokon kanale, që subvencionon naftën dhe që rrit produktet shqiptare, made in Albania. Ndaj shok. Sot ne kemi nevojë që të bëhemi të gjithë bashk. Tani që na ka ngelur diçka më shumë se sa vetëm një javë, për të siguruar që Edison Memolla është kryetari i ri tani me votë, jo me emrim, me vullnetin e popullit, me dashurinë dhe me mbështetjen e gjithë qytetarëve të mrekullueshëm të Rrogozhinës si kryetari ynë i bashkisë. Edi Rama është i jashtëzakonshëm, po nuk mund të jetë kudo. Edi Rama ka shumë ide, por nuk mund t'i implementoj kudo vetë. Edi Rama ka shumë energji, por s'mund t'jetë prezent në çdo qytet. Ndaj, në çdo bashki ne na duhet një Edi i vogël, si Edisoni ynë, që të ketë mundësi që atë vizionin e madh, atë kontributin e madh ta përkthej këtu. Dhe si përkthehet këtu? Me ato shembuj që folëm, me shkollën e re këtu, ngjitur, në Lekaj. Si ka mundësi, unë kam vite, që pyes Lulzim Bashën dhe Sali Berishën. Dhe i them, më thoni një shkollë që bëhet në Tiranë të dy bashk. Tani flas për Tiranën me 1 milion banorore. 4 vjet ishte kryetar bashkie tjetri, 8 vjet tjetri kryeministër. Ju them një shkollë ka bër Edison Memolla në një vit më shumë shkolla në Rrogozhin se Saliu me Lulin në një Tiranë me 1 milion banor. A e kuptoni diferencën? A e kuptoni diferencën? Kjo është diferenca, do unë besoj që në finale njerëzit nuk duhet gjykon sa bukur flasin, po duhet gjykon sa punë bëjnë. Edhe keni vënë re që çdo punët mirë këta i sulen si qenë. E pat këtë komisionin, umbars mali dhe poli 1000. Jo thot ju keni vjedhur në 2027, po 2027 si fillim s'ka ardhë akoma njerë. Do më dhe si mund të jemi fajtor për të ardhmen që s'ka ardhë akoma. Dhe dyta, si mund të vazhdonim ne të rinim në plera. Edisoni ka ardhë nga Italia, është trefisht çmimi në shumicën e qyteteve të Italisë. Çmimi i lulit ishte 30% më shumë. Dhe nëse qarku i Tiranës është sot më i pastër, madje bëhet edhe më lirë, atëherë kjo është një punë e mirë që ne i qëndrojmë gjithën e gjithë natën se ne me Zhulin nuk kemi lidhje. Ne me plerat nuk kemi lidhje, ne me ndotje nuk kemi lidhje. Tani të thua që duhet pastër, po vetëm se e bëre ti që je kundërshtari im, unë do ta prish, kjo nuk shkon më shok. Ti mund ta kesh i natë komshiun, po nëse shikon që po pastron shkallën, ti thua puna mbar, falenderit që na bëre xhic. Ti mund të kesh i natë elektricistin, po kur ai të sill dritën, ti thua i natë kam, po hakun s'ta ha dot, falenderit që na ndriçove.
Ti mund ta kesh i nat fadromistin, po në qofë se të shtron rrugën për tek shtëpia jote, ti thua i natin më njan, po falenderit që më bëre rrugën. Ti mund ta kesh i nat bujkun, po në qofë se bujku të sjell një ushqim cilësor, bio, fale dhe këtyre ndimave, dhe tavolina jote ka më shumë ushqim për më pak para, do t'i thuash bujkut falenderit. Ti mund ta kesh i nat policin, po në qofë se polici ka pajdutin, në qofë se policit siguron jetën, në qofë se policit përgjigjet në fatkejsi, atëre policit do t'i heqësh ka ti kapelen, e do t'a falenderosh. Ti mund ta kesh i nat infermierën, mund ta kesh i nat infermierën, po në qofë se infermierja erdi aty të mati tensionin, e të mati sheqerin, erdi aty të bëri vaksinën, ti thuash i natet tona personale më njanë, po më shpëtove jetën. Ti mund ta kesh i natet Tiranë dhe qeverin tonë, po për sa kohë ka shërbyer, jepi hakën, dhe për sa kohë që ka qenë gatishmëri, jepi votën në datë 6 mars, për Edisonin, për Edin, dhe për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Kjo është diferenca. Ne po ju kërkojmë votën